Pavarësisht rezervave të mëdha të naftës që mund të krijohen nga ulja e kërkesës botërore për shkak të situatës së pandemisë, gjë që mund të çojë në një ulje të ndjeshme të çmimit të arit të zi, në vendin tonë duket se nuk ka vend për të përfituar. Në Shqipëri, shoqata e hidrokarbureve nuk jep optimizëm për uljen e çmimit të naftës në tregun e shitjes. Për ABC News, kreu i shoqatës Luigi Aliaj tha se hidrokarburet janë sektori më i tatuar në vend, ndaj sipas llogarive të tij, rënja e çmimit mund të jetë e papërfillshme. Lidhur me çmime, që t'jemi qartë, taksat e të dy niveleve, dogan, plus shitje me pakicë, dhe gjitha llojet e tarifave që aplikohen mi karburante, kapin 110 lek për litër. Pra sikur dhe falas bi nafta në Durrës, 110 lek për litër janë taksa fikse që paguen mi karburante. Si mi këte sektor aplikohet edhe disa llojet taksa që shkojnë privat, si që është ajo për markimin, si që është për skanimin, si që është për pompat e karburantit, për licencimin, pra është produkti me tatuar që qarkullon në Republikën e Shqipërisë. Si pas kreut të shoqatës së hidrokarbureve, për momentin nuk pritet rënje e çmimit, pasi rezervat 3 mujore janë siguruar në kuotën e 550 deri në 600 dollarve për tonë, dhe me kufizimin e qarkullimit të automjeteve, sasia nuk është konsumuar. Sektori me goditën momentalisht i ekonomisë është sektori karburanteve. Buxheti i shtetit arkëton nga ky sektor rreth 7-800 milion euro në vit. Pra, rënja e këtij konsumi do thotë automatikisht rënje e këtij lloji arkëtimi. E dyta që duhet kena parasysh, kompanitë importuese të karburantit kanë detyrim të marrin rezerva sigurie sa 3 muaj konsum. Dhe të gjitha rezerva janë zënë të kuotura në kuotën e 580-600 dollar toni dhe sot ajo vlerë ka rënë në 200-250 dollar toni. Pandemia ka ulur kërkesën globale për naftë në rreth 29 milion fuçi në ditë, nga rreth 100 milion një vit më parë.